Midita. Hello, everyone. Falënderimet kryekreje për praninë e një miku në këtë raste janë një zakon I shkruar protokollar, por në këtë rast falënderimi për zonjën e diplomacisë e Europës Bashkuar është posaçërisht I veçantë dhe I ndjerë, sepse arritja e rezultatit të shumëpritur të rekomandimit të Komisionit Evropian për çeljen e negociatave për antarësim të Shqipërisë është e lidhur drejt për drejt edhe me punën e palodhur të Federica Mogherinit për të forcuar urën lidhëse mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, si edhe me mbështetjen e saj të paepur për rajonin dhe për Shqipërinë po ashtu. Rajoni ynë dhe Shqipëria pa diskutim kanë bërë hapa shumë të rëndësishëm përpara, por ne të gjithë kemi nevojë të posaçme për miq të mirë dhe të vërtet në Europë, për njerëz dhe faktorë të hapur ndaj nesh, të cilët të njohin historinë tonë, të kuptojnë vështirësitë dhe rëndësinë tonë po ashtu për projektin e papërfunduar të Europës Bashkuar, të vlerësojnë ndershmërisht përpjekjet dhe arritjet tona as pak të lehta në rrugën e shtetbërjes europiane në vendet tona. Dhe padyshim, jo vetëm kaq, po dhe të kenë dëshirën dhe vullnetin na mbështesin dhe të argumentojnë fort për ne aty ku ne mungojmë, për gjatë kësaj kohe jo fort favorshme për erën e zgjerimit brenda mureve të Bashkimit Evropian, ku është fakt I njohur botërisht, njerëz dhe forca skeptike ndaj politikës së zgjerimit na shohin dhe nuk ngurojnë dhe na përdorin kur ju alyp interesi, si mish për top politikën e tyre të mbylljes dhe për interesat e brendshme të asaj politike. Federica Mogherini është sot këtu, pasi ne, Shqipëria, ja kemi dalë të hedhim një hap teje të rëndësishëm, historik, në rrugën e përpjet drejt realizimit një ëndre kombëtare, e cila e bëri jo rastësisht Shqipërinë të vetmin vend ish komunist, ku lëvizja kundër diktaturës komuniste, sloganin e vet kryesor kishte Europën. E duam Shqipërinë si gjithë Europën. Në emër të gjithëve, ne, shqiptarëve, e falenderoj me gjithë zemër shefen e diplomacisë europiane për gjithçka ka bërë deri këtu, duke na inkurajuar, duke na kritikuar kur ka qenë nevoja, duke na mbështetur pa rezervë në një rrugë as pak të lehtë. Shumë faleminderit. Falenderoj me këtë rast edhe presidentin Juncker, me cilin kam pasur bërmi telefonat shumë miqësore dhe inkurajuese, si edhe komisionerin Han, që po ashtu është investuar me mendje dhe me zemër për ta çuar përpara projektin e integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Siç e theksova dhe dje, e përsëris sot se Shqipëria ka marrë atë që meriton në këtë fazë të zhvillimit dhe modernizimit të saj. As më shumë, as më pak. Sforcat tona të jashtëzakonshme për të kaluar reformën në drejtësi, për të ligjëruar dhe filluar zbatimin e vettingut, për të shronjosur kanabisin nga territori I vendit tonë dhe shtrënguar rrethimin e shtetit për krimin e organizuar, duke arritur një shifër rekord sekuestrimesh të asete financiare kriminale.
për të luftuar korrupsionin dhe reformuar administratën publike, për të krijuar një kornizë shëmbullore bashkëjetese për minoritetet dhe zgjeruar hapësirat e lirisë shprehjes, jam vlerësuar objektivisht dhe me dhënien e rekomandimit i kanë dhënë Shqipërisë një status të ri shoqëror mes vendeve të familjes europiane. Por, ky nuk është fundi i përpjekjeve, po vetëm fundi i një faze dhe fillimi i një tjetre. Jo më të lehtë, po edhe më të vështirë. Kapitulli historik që kemi mbyllur dje me shkrimin dhe vulën e Komisionit Evropian, ja ka lënë sot vendin një tjetër kapitull historik që mbetet i gjithi për të shkruar. Pastrimi tani më i nisur, bukur dhe mirë, i sistemit drejtësisë duhet vazhdojë dhe të pasohet më tutje me rezultatet e shumë pritura të ndëshkimit të drejtë të gjitha atyre që kanë hesape për të larë me drejtësinë. Kjo është një ndër faqet që duhen shkruar në fletët e bardha të kapitullit 3. Pastrimi më teshëm i policisë shtetit dhe kjo përmes vettingut të posafiluar, si dhe rritja sistematike e forcës goditëse të saj ndaj krimit çdo niveli, është një domosdoshmëri përmbajtësore e kësaj faze 3, ku planet dhe fjalët e duhura duhet t'ia lënë gjithnjë më shumë vendin operacioneve dhe rezultateve të kërkuara. Pastrimi kapilar i çerdheve të korrupsionit në administrat, rritja e kapaciteteve administrative të vendit dhe rritja tërësore e transparencës dhe e shpejtësisë së shërbimeve administrative në çdo nivel janë një proces që duhet thelluar domosdoshmërisht në rrugën e ndërtimit të një administrate europiane, e cila është ende larg nga kjo që ne kemi sot. Këto dhe plot tjera janë të shkruara në listën e detyrave të reja të Shqipërisë, e cila dje ka marrë një provim të stërvështirë, po sot s'ka më as një minutë për të festuar atë që ka u arrit, sepse duhet nisur menjëherë nga të katër anët puna e gjatë dhe stërmundimshme për të ecur sa më shpejt drejtmarrjes së diplomës së antarësimit. Në mbyllje, duhet prek dhe aspektin politik të procesit në vijim. Jo të gjithë e shohin me entuziazëm këtë arritje të Shqipërisë dhe dëftesa me shumë pesh e kryerjes së detyrave të kësaj faze nuk u mjafton të gjithëve për të na hapur rrugën pa na penguar duke nxjerrë bishtat natyrës subjektive aty këtu në për shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Nuk është sekret, dihet botërisht dhe kjo, që në disa vende anëtare ka individ, ka forca që le ta themi hapur as nuk e duan zgjerimin dhe as e dëshirojnë përparimin e rajonit në rrugën drejt antarësimit. Jeni të përgatitur për të dëgjuar dhe çuditëra në muajt që vijnë, sepse loja politike me këtë proces nuk është në një shkencë e madhe për të kuptuar. Ashtu sikur Shqipëria nuk është në një fuqi e madhe për të mos u trajtuar nga individ apo forca të tilla si top për lojrat brendshme politike andej këtej. Por këto janë problematika krejt natyrshme që do i trajtojmë me qetësi, me vendosmërinë e argumentave rast pas rasti, dhe dëftesa që kemi në dorë nga dje na e bën pak më të lehtë këtë punë jo të lehtë. Por sot unë duhet i lutem jo si kryeministër, aq më pak si kryetar i forcës qeverisë të vendit, po si shqiptar, si qytetar, edhe si koleg, po të doni, përfaqësuesve të opozitës sonë, që të mos bashkëpunojnë me asnjë faktor të huaj politik, që për interesat e veta të brendshme
do që ta pengoj Shqipërinë në këtë proces. Të mos ushqej zyra deputetësh andej e këtej me gënjeshtra, me gjysmë të vërteta, që janë nga njerë dhe më të dëmshme se sa gënjeshtra, dhe të mos eksportojnë baltën e luftës sonë të brendshme politike, po ta lënë më janë inatin dhe mlefin politik, kur flasin në gjuhë huaj. Unë e ftoj përsëri sot Lulzim Bashën dhe opozitën që të bëhemi bashkë. Një skuadër kombëtare me fanellën kuqezi. Kur flasim për Shqipërinë jashtë Shqipërisë, dhe të kërkojmë të gjithë atyre që na vizitojnë në Shqipëri respekt për këtë vend dhe vlerësim për gjithë të punë të bërë për këtë vend. Nuk kam fituar unë, nuk ka fituar qeveria, nuk ka fituar Partia Socialiste dje. Ka fituar Shqipëria. Ka fituar të gjithë shqiptarët pa dallim, pavarësisht se për kë votojnë, sepse e dim të gjithë që shqiptarët, të majtë apo të djathtë, socialistë apo demokratë, nuk kanë mes tyre asnjë dasësi dhe nuk ja lejojnë vetes të ndahen me njëri tjetrin kur vjen puna për këtë ëndër kombëtare dhe për ta parë Shqipërinë sa më shpejt pjesë Bashkimit Evropian. Shqipëria i ka boll nëpër Europë. Ata që duan të nxjerrin bishta. Çdo arritje dhe që nuk e kanë problem të vënë Shkopinë në rrota. Nuk ka asnjë kuptim që qoftë dhe një shqiptar i vetëm të bashkohet këtyre individëve dhe forcave që për fat mirë sot e gjithë ditën janë pakic në Europën ku ne duam të bëhemi pjesë me të drejtat plota. Dhe duke i referuar edhe fjalës së presidentit Juncker dhe të presidentit Macron dje, unë dua t'ja kaloj fjalën Federica Mogherinit me nënvizimin që sot ne kemi një detyrë shumë të rëndësishme kombëtare dhe të përbashkët në funksion të atyre vlerave dhe të atyre parimeve që e bëjnë Europën kaq atraktive për shqiptarët dhe që ne me vendosmëri dhe me krenari duhet t'i mbrojmë. Shumë faleminderit. Urime. Congratulazioni a tutti. Urime të gjithëve. Jam veçanërisht krenare që sot jam në gjendje që t'ju sjell në Tiranë vendimin që Komisioni Evropian mori dje për të dhënë rekomandimin pozitiv për herë të parë në historinë e Shqipërisë. Në mënyrë që Këshilli Evropian të nisë negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Do të vazhdoj në anglisht, por ishte shumë rëndësishme për mua që ta thoja këtë në një gjuhë që shqiptarët e kuptojnë shumë mirë. Ky ishte rezultat i një pune kolektive. Në qoftë se do të hidhja syt pas se si duke ky vend pak dekada më parë. Të sa ndryshim keni bërë të gjithë së bashku. E duke qenë se ky ishte një rezultat i përbashkët, mendoj se do të jetë një ditë e një njohjeje kolektive, është një rezultat i institucioneve të vendit, të gjitha institucionet, presidenti, qeveria, parlamenti, bashkit, por për qytetarët e Shqipërisë, pra për të gjithë ju. Po kështu, kjo është një përgjegjësi e përgjithshme për të kryer punën e mëtejshme.
Procesi i zgjerimit gjithmonë mbështetet në meritë dhe ne do ta përsëritim këtë gjithmonë. Më kujtohet mirë vitin e kaluar që ishim krah për krah njëri tjetrit, besoj në mars të vitit kaluar, ku unë përballë medias u shpreha mjaft qartësisht përballë qytetarëve të Shqipërisë se Komisioni Evropian do të kishte dhënë rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave të antarësimit në VE për Shqipërinë, kur zbatimi i reformës në drejtësi dhe posaçërisht vettingu të fillonte. Ju e realizuat, ne përmbushëm atë që thamë. Kështu që vërtet besoj është një moment mjaft historik në historinë e këtij vendi, por edhe në historinë e Bashkimit Evropian, sepse kjo është një punë e përbashkët që ne e kemi bërë edhe në Bashkimin Evropian. Dhe do doja që t'i bashkohesha kryeministrit, jo vetëm për të falenderuar të gjithë shqiptarët që kanë punuar për arritjen e këtij rezultati, por edhe të gjithë kolegët e miqtë e mi në Bruksel, me të cilët kanë punuar mjaft ngushtë, presidentin Juncker, komisionerin Han, e të gjithë komisionerët që kanë mbështetur këtë proces deri më tash e që mbeten të gatshëm që të vijojnë në rrugtimin që na pret. Vlerësimi i komisionit që ne miratuam dje thot qartësisht se Shqipëria ka përmbushur kushtet që i ishin vendosur në raportin e rekomandimet e fundit të miratuara një vit e gjysmë më parë, dhe Shqipëria është e gatshme për të çelur negociatat. Mbajtja dhe thellimi i reformave, pra duke mbajtur dhe duke thelluar reformat që janë ndërmarrë, dhe në fakt kjo është puna kryesore që ne kemi përpara, thellimi dhe ruajtja e reformave. Natyrisht është moment festimi, por është edhe momenti për të parë se ç'punë të mëtejshme duhet bëjmë së bashku. Për mua është e qartë 100% edhe duke parë llogarinë time në Twitter dhe numrin e të rinjve shqiptarë që bëjnë komente entuziaste aty, që kjo është një punë e cila duhet të vijojë jo për shkak të Brukselit, por për shkak të njerëzve tuaj. E nëse nuk gaboj, ky është vendi me popullsinë e dytë më të re në rajon. E në qoftë se nuk gabohem, ky është një nga vendet e Evropës që ka besimin më të lartë në Bashkimin Evropian. Nuk është vetëm një vendosmëri e fortë e popullit shqiptar për t'u bashkuar me Bashkimin Evropian, por është edhe në interes të Bashkimit Evropian që ta marrë Shqipërinë të hyjë në bashkimin ton kur ajo të jetë gati për këtë. E shpresoj që do të jetë shpejt. 5 përparësit kyçe, e ju i dini përmendesh, do të mbeten elementet kyçe mbi të cilat qytetarët shqiptar do të vlerësojnë e gjykojnë kapacitetet e institucioneve për të përmbushur nevojat e tyre. Natyrisht do të mbeten baza për punën tonë të ardhmet përbashkët. Por edhe një herë më lini të theksoj këtë. Puna që është bërë së bashku në këtë vend dhe mbaj mend edhe dasit, mbaj mend edhe le të themi përpjekjet apo luftrat, mbaj mend përpjekjet. Ky është momenti dhe siguroj që është momenti për të njohur rezultatin e arritur nga të gjithë bashkë në Shqipëri dhe angazhimi për të punuar së bashku, qeveria me opozitën, institucionet të ndryshme të vendit, të gjithë qytetarët e vendit. Më lini ta theksoj këtë sepse përpjekja kolektive nuk janë vetëm institucionet, por janë edhe njerëzit. Të gjithë së bashku të vazhdojmë këtë punë që faktikisht do të jetë edhe më e madhe kur të nisin negociatat, sepse siç e përmendët me shumë të drejtë e di, ky është një proces që lejon një transformim edhe më të madh të vendit dhe është vendi që ka transformuar veten më shumë në Evropë gjatë dekadës fundit. Më lini bëj dy komente të fundit. Njëri ka të bëjë me rolin e Shqipërisë në rajon. Më lini që të njoh
rolin pozitiv që Shqipëria ka luajtur dhe do të vazhdoj të luaj duke u përqendruar në bashkëpunimin e mirë dhe fqinjësinë e mirë me fqinjet tuaj dhe vendet e tjera në rajon që është tejet me rëndësi. Pasi, siç e kam pasur mundësinë të them dje në Strasburg, në Ballkanin Perëndimor, politika e zgjerimit të Bashkimit Evropian kthehet në ADN-n e projektit integrues evropian që është pajtimi dhe paqja. Ndaj marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë, bashkërendimi e bashkëpunimi në rajon është një element thelbësor i arsyes sepse ne jemi bashkuar në Union dhe veçanërisht në këtë rajon besoj se është me rëndësi. E do të doja që thoja urime edhe për këtë, sepse besoj që po dëshmoni vendosmëri dhe vullnet të mirë për të përmirësuar marrëdhëniet me partnerët e tjerë në rajon. Dhe do të doja të përmendja posaçërisht faktin se Shqipëria është një vend që është 100% në të njëjtën linjë me ne kur bëhet fjala për politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian, dhe kjo nuk është pa rëndësi, duke qenë tërësisht të harmonizuar, edhe pse është një terminologji e cila nuk më pëlqen shumë, se ndonjëherë lëmbres sikur ka një qëndrim të cilit ju i përputheni, por jo, është një qëndrim të cilin e bashkëndajmë në skenën botërore, dhe kjo është diçka me vlerë dhe e rëndësishme, e do të doja që falenderoja jo vetëm ty, Edi, por edhe ministrin e jashtëm për këtë punë të mirë që është bërë së bashku në këtë fushë. Ky është një rezultat kolektiv. Kjo është një punë kolektive që duhet kryer në të ardhmen. Bashkimi Evropian e ka shoqëruar Shqipërinë, institucionet, popullin e saj gjatë këtyre viteve ndryshimit të thellë, dhe do të vijojmë që të ecim në këtë rrugtim së bashku me të njëjtën vendosmëri, me të njëjtin optimizëm, por po ashtu me të njëjtin realizëm e, si do të thonim në anglisht, në italisht do të thonim me të njëjtën vëmendje nga afër se si bëhen hapat njëri pas tjetrit. Kjo nuk është asnjëherë lehtë, por ju ja arritët, ja dolët, dhe jam e sigurt që edhe ajo çfarë do të vi përpara do të sjellë rezultate të mira për këtë vend. Faleminderit. Hello, I am Indrit Maraku. Për zonjën Mogherini, ju ktheheni në Tiranë dhe gjeni një klimë politike të ndezur, njësoj si herën e kaluar që keni qenë në Shqipëri, një klimë politike ku opozita bën thirrje për mosbindje civile. Ka një debat në Shqipëri nëse kjo do të ndikojë apo kam shanse të ndikojë në vendimin e Këshillit në qershor. Në gjykimin tuaj a ndikon dhe sa janë shanset reale që Këshilli të japi okej në qershor për Shqipërinë që të hapen negociatat? Dhe për zotin Rama, Zoti Kryeministër, një nga vendet skeptike është edhe Gjermania. Deputetët gjerman kanë thënë publikisht edhe në Shqipëri se ky skepticizëm i tyre lidhet edhe me qasjen e qeverisë ndaj çështjes së Tahiri, kërkesës së prokurorisë për autorizim për arrestim të ish-ministrit të brendshëm. Sa mendoni se kjo mund të ndikojë, dhe nëse do të ndikojë në vendimin e Gjermanisë, a jeni gatshëm ju të mbani përgjegjësi për këtë? In English it takes longer. Unë do të takohem gjatë ditës më vonë me opozitën. Mesazhi im për ta do të jetë saktësisht i njëjti si mesazhi im për qeverinë, për kryeministrin, dhe mesazhin që unë sapo e ndava mjaft hapur me transparencë. Ky nuk është rezultat i njërës partia apo tjetrës, ky nuk është rezultat për qeverinë apo opozitën apo një institucioni apo një tjetri. Është një rezultat që besoj se të gjithë ata
të cilët kanë punuar edhe do të thoja gjatë dekadës së fundit për të transformuar vendin kaq thellësisht mund ta festojnë sot dhe jo vetëm të marrin meriton për të, por edhe përgjegjësi kur bëhet fjalë për të ardhmen. Nuk ka asnjë mënyrë, por edhe nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë e Bashkimit Evropian që rrugtimi drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian të jetë përdorur nga njëra parti apo tjetra. Kjo është një përpjekje kombëtare dhe në qoftë se shohë, në qoftë se lexoj si duhet shoqërinë shqiptare, shoh mjaft unitet mes njerëzve të këtij vendi kur bëhet fjalë për aspiratën për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Kështu që besoj se kjo është në interes të shumicës e pakicës, të qeverisë dhe opozitës për të bashkuar forcat dhe për të hedhur hapa drejt ruajtjes dhe thellimit të reformave në të gjithë sektorët që janë kyç për procesin në vijim. Do më duhet të them se nëse Shqipëria dha rezultate në reformën e drejtësisë, në procesin e vettingut, kjo ndodhi sepse forcat politike u bën bashkë. Ndaj, vërtet, kur them ju realizuat, e kam fjalën të gjithë ju realizuat. Kërkoj kohë, por sërish unë vi nga një vend ku e kuptojmë shumë mirë kompleksitetin e marrëdhënieve forcave politike dhe ky nuk është momenti ku mund komentoj për diçka të tillë. Megjithatë, aspirata e qytetarëve tuaj vjen e para dhe veçanërisht kur bëhet fjalë për një ëndër që kalon brezmit e mund të përmbushet. Dhe e përsis, kjo nuk është çështje partie politike, qofte e opozitës apo e qeverisë, është përpjekje kombëtare. Kur bëhet fjalë për perspektivën e mbledhjes së Këshillit Evropian në qershor, është shumë e qartë. Sot apo dje më saktësisht, Komisioni Evropian u shpreh se vlerësimi që ne bëjmë dhe kjo i takon Komisionit është se kushtet janë përmbushur dhe se Shqipëria është gati për të nisur negociatat. Dhe me një rekomandim qartësisht pozitiv për Këshillin që të marrë vendimin duke presupozuar që reforma do të vazhdojnë, do të ruhen dhe do të thellohen. Megjithatë, ky pra është një rekomandim i pakushtëzuar në terma teknike, duke presupozuar që gjërat do të vazhdojnë në mënyrën siç e kemi parë të vazhdojnë gjatë këtij viti e gjysëm me ritmin dhe thellësinë e reformave me fokus të posaçëm në arritjen e rezultateve konkrete. Më pas i takon Këshillit Evropian që të marrë vendim, por sërish siç e thash, politika e zgjerimit mbështetet në vlerësimin e mbështetur në merit dhe gjithashtu edhe vlerësimin teknik që i takon Komisionit dhe ne e bëm të vlerësim dhe rezultati ishte pozitiv. Unë mendoj që kemi lajm shumë të mirë, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për rajonin. Dhe qartësisht, siç e thash, jo domosdoshmërisht është dhuratë, sepse puna do të jetë shumë e madhe dhe ka qenë shumë e madhe, do të jetë shumë e madhe, por unë mendoj se Shqipëria është mjaft e vetëdijshme se çfarë nën kupton reformimi dhe shndrimi në thellësi një vendi, duke qenë se e keni bërë këtë. Dhe kjo ka të bëjë me faktin që duhet të vazhdohet të bëhet më shumë. Imazhi që kam, por nuk më vjen terminologjia në anglisht, nuk e di do të më lejonit pak italisht edhe po të doni në Shqipëri. Shqipen duhet ta studioj. Imazhi që kam është linja e nisjes së Formula 1-shit, tashmë semaforin e kemi në dritën e gjelbër dhe fillon gara. Por kjo është shumë e rëndësishme. Këtu fillon gara. E di që këtu flitet shumë për ata që janë, le të themi, kanë ecur më përpara, ata që kanë ecur më pak më përpara, dhe natyrisht që në këto 2 vitet e fundit kemi pasur 2 vende të rajonit që janë në negociata, ndërkohë që tashmë është hapur drita e gjelbër edhe për 2 vende të rajonit që të nisin garën. Që Federica
e mbylli me Ferrarin, unë po e filloj me Mercedesin. Gjermania nuk është një vend skeptik për zgjerimin. Përkundrazi, Gjermania është një vend kampion i projektit të Europës së Bashkuar dhe kancelare gjermane është në krye prej vitesh të një procesi ku jo rastësisht ajo ka marrë edhe leadershipin për të shpallur një raport të ri me Ballkanin Perëndimor. Kështu që t'i bëjmë të qarta këto dallime që mos ngatrohemi me këmbët tona. Në Gjermani, si dhe në vendet tjera, ka individ që janë skeptik dhe ka forca që janë kundër zgjerimit. Një forcë që ka hyrë sfundmi në Parlamentin Gjerman është një kërcënim për projektin evropian, e cila fatmirësisht është jashtë vendimarrjes së koalicionit qeverisës. Por edhe brenda koalicionit ka individ që ne i njohim, të lidhur ngushtë me Partinë Demokratike të Shqipërisë, që ushqehen rregullisht nga propaganda për cilën unë fola në fjalën time hyrëse, ashtu si kundër ka dhe ndonjë që ka ardhur ka bërë fushat kundër nesh në qershorin e kaluar, dhe është normale, s'ka si problem. Ajo që është e rëndësishme është që ne të përballemi me argumentat, sepse në këtë proces vlejnë argumentat. Dhe është shumë e rëndësishme që ne të arrijmë të shpjegojmë se në procesin e Samir Tahirit, kuvendi dhe shumica qeverisëse ka zbatuar në frym dhe në gërm gjithçka. Komisioni i Venecias ka nënvizuar lidhur me rastet kur një komision i posaçëm në parlament thirret në detyrë për të trajtuar çështjen e arrestit apo të masave të parashikuara për një deputet. Së dyti, ne kemi thënë që ditën e parë dhe unë e përsëris sot me që më pyetët, ne po presim që prokuroria të rikthehet me të paktën një provë. Jo 10, një provë vetëm. Dhe prokuroria kemi me të rënda është larg, shumë larg, që një trup që mund të konsiderohet e influencueshme nga cili do qoftë për sa i përket anës së shumicës, nëse teorikisht mund të pranojmë spekullime për mundësinë e influencës. Së treti, e thash dhe po e përsëris, është gjëja më e lehtë që të nxirren bishta, e të nxirren alibira, e të krijohen pseudo argumenta përballë faktit që Shqipëria i ka bërë një për një të gjitha detyrat e shtëpisë dhe ka marrë dëftesën nga komisioni më i pamëshirshëm i provimeve që ekziston në Europë, Komisioni Evropian, që nuk bën dhurata, nuk ka lidhje fare me asnjë lloj ndjenje bujarie, po që shikon vetëm një për një detyrat dhe zbatimin e detyrave. Pra në këtë aspekt ne kemi bërë detyrën tonë. Tani jemi në fushën e politikës, e interesave, e lojrave, e fijeve, e kështu me radhë, në një Europë që nuk jeton momentin e vet më të mirë në raport me errat e zgjerimit. Thënë gjitha këto, unë siguroj se Shqipëria sot nuk është ajo që ishte dje. Dhe në këndvështrimin tim, ne sot, jo vetëm
që jemi gati, por ne sot hymë në një fazë të re konkrete të përgatitjeve për të ullur në tryezën e negociatave. Përpjekje për të na penguar, për të na vonuar, për të na ndaluar, jo për arsyen tonë, po për arsye nga më të ndryshmet do ketë patjetër në këtë proces. Ne do i ka përcjellë gjitha, nuk diskutohet. Rëndësi ka që ne kemi marrë dëftesën e provimit, të pastër, të qartë, të drejtë për drejtë. Teori dhe pastaj akrobatësira politike lidhur me si, qysh, pse, me tjerë që duan të bëjnë rolin e komisionit, ndërkohë që komisioni e ka të përcaktuar rolin e vet, apo që duan të mbivendosen në momentet caktuara për historitë që s'kan lidhje me tonat, janë pjesë e kësaj bote ku jetojmë. Po sigurt është që semafori është jeshil dhe ne do të çojmë garën deri në fund, pa diskutim. Me mbështetjen e Ferrarit, Mercedesit, Renault dhe gjithë këtyre skuderive të pathyeshme, ne do i ka përcejmë të gjitha vështirësitë nga element që mund të hyjnë dhe mund dalin pa leje në rrugën tonë. Eliazot ka televizioni Klan. Pak pas ju fol për Ferrarin, fol edhe për Mercedesin, Peugeot, do thoja unë besoj se ul pak pazarin, por desha të pyesja për deklaratën e presidentit Macron, Zoti Rama. Për Renault. Ai ka deklaruar dje se përpara se të mendoj për zgjerimin, Unioni duhet të shikojë një herë të zgjidhë problemet e brendshme. Si shikoni ju këtë deklaratë të presidentit francez dhe çfarë mendoni se kërkon Franca nga Shqipëria që të japë mbështetje në qershor, në mbledhjen e Këshillit, dhe një pyetje për zonjën Mogherini. Siç edhe e përmendët, vlerësohet gjithmonë roli konstruktiv i Shqipërisë në rajon, pashtu është vlerësuar dhe në çdo raport linjëzimi i politikës së jashtme të Shqipërisë me atë të Bashkimit Evropian. A mendoni se ky është kriter që Shqipëria të marrë një vlerësim pozitiv në qershor për çeljen e negociatave, duke patur parasysh edhe që shumë vende që tashmë janë duke negociuar me Bashkimin Evropian e shpërfillin këtë qasje. Faleminderit. Së bashku me kancelaren gjermane, presidenti Macron është një tjetër kampion i europianizmit dhe i politikës zgjerimit. Kjo dihet. Janë dy personalitete të mëdha europiane që janë zgjedhur sfundmi me një agent të qartë pro-europiane dhe kanë zbrapsur val anti-europianizmi në betejat e tyre elektorale. Kështu që Franca nuk është skeptike ndaj zgjerimit, ashtu si kundër dhe Gjermania. Presidenti Macron e ka shpallur pa u bërë president idenë e tij për thellimin e një procesi reformimi të Bashkimit Evropian, gjë që e rimori në fjalimin e djeshëm dhe absolutisht dakord me të. Europa, Bashkimi Evropian duhet të hyjë në një fazë të re reforme dhe për ta thënë me fjalët e tij duhet thellohet përpara se zgjerohet. Këtu ne nuk jemi në ditën që po kërkojmë të bëhemi antar. Ne jemi në ditën që po kërkojmë të ulemi në tryezë për të negociuar antarësim. Dhe ajo që unë do t'i shtoja asaj që tha presidenti Macron është Europa thellohet me veten, ne thellohemi me veten dhe ecim paralelisht, ne duke u thelluar në procesin e negociatave, ata duke u thelluar në procesin e reformimit tyre dhe si dy forcat thelluara takohemi në momentin kur vjen dita e zgjerimit. Sot nuk diskutojmë për këtë. Sot diskutojmë për negocimin. Mos harrojmë që në Ballkan negocion Serbia, negocion Malizi. Dhe është absolutisht e papranueshme
që pas rekomandimit pozitiv të marrë dje, të mos përfshihet në negociat dhe Shqipëria dhe Maqedonia. Pa llogaritur faktin që ashtu si kundërthuhet në paketën e zgjerimit, ashtu si thuhet dhe në raportin e dieshëm, Shqipëria konsiderohet një model për të zgjeruar në rajon kur vjen puna tek reforma në drejtësi. Flasim për vende që negociojnë. Dhe këtu do të jemi dhe shumë shpejt do të shohim se si vettingu do shkojnë në Beograd dhe do shkojë edhe në Podgoricë. Sigurisht do ta çojnë miqtë që kemi këtu, jo ne. Si një model suksesi. Pra, unë nuk shoh problem në kuptimin që kemi një vend të tërë që është skeptik, unë shoh problem faktin që ka dinamika të brendshme që janë tani pjesë të tërës, është normale. Kjo është jeta reale e Europës. Ne tani jemi me dëftesën në dorë dhe do shkojmë derë më derë dhe do themi ç'punë kemi ne me ato probleme që juve i keni tuajt, po s'mund t'i transferonin mbi ne. Mos harrojmë që ka zgjedhje vitin e ardhshëm. Mos harrojmë që ka pasur vonesa në proces, edhe jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për tjerë, kur ka pasur zgjedhje këtu e zgjedhje atje, prit mbarojmë mirë zgjedhjet dhe këto është bota reale. Nuk jemi duke shkuar në parajs, jemi duke shkuar në një vend më të mirë se sa ky ku jemi sot në histori, që është Bashkimi Evropian. Dhe ajo që në fund fare ka rëndësi është ajo që Federika nënvizoi dhe që ne kemi thënë qysh në faqen e parë të kapitullit të programit ton elektoral të vitit 2013. Për ne, integrimi evropian është një rrugtim brenda nesh për ta bërë Shqipërinë evropiane këtu, sepse këto reforma që bëjmë dhe këto detyra që kryejmë nuk janë një proces që ne bëjmë se duhet t'i bëjmë qefin Brukselit apo se na i kërkojnë forca të huaja. E bëjmë sepse këto janë instrumentat me të cilat ndërtojmë Shqipërinë e re, Shqipërinë moderne, Shqipërinë europiane, Shqipërinë me gjykata europiane, Shqipërinë me administratë europiane, Shqipërinë me polici europiane, Shqipërinë me shërbime europiane. Bëhet për këtu. Dhe negociatat, dhe këtu jam dakord me Lulzim Bashën, negociatat shtojnë presionin mbi vendin dhe mbi gjitha mbi qeverinë për t'i bërë gjërat më thellë dhe më mirë dhe për ta çuar deri në fund një proces të nisur. Kështu që kjo është për ne. Dhe ne sot jemi në një pozicion tjetër. Kështu që tani përballemi me jetën reale politike të Europës, sepse hym si një faktor që shumë kënd e knaq, disa i turbullon dhe disa tjerë shohin si mish për top që haj tani hapim një betejë me Shqipërinë, të fitojmë një vot këtu në këtë landin pranë. Jeta reale. First of all, let me say that... Sorry, më lini t'ju them se nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë fjalën pa mëshirshme kur bëhet fjalë për punën time. Flasim për një makineri, nuk e marr personale. Thjesht për të theksuar që po, mund ta quani mbështetur në merit, mund ta quani rept, ky është ushtrimi, procesi që është zhvilluar dhe natyrisht ka qenë i rept, ai pamëshirshëm mund ta quani si të doni, por ka qenë i mbështetur në kritere të qarta e në një vlerësim mjaft të rept teknik. Vërtet, vendimi që morëm dje për të dhënë një rekomandim pozitiv është një hap tejet i rëndësishëm në një proces i cili nuk kanë nisur dje, pasi në të kundërt nuk do të ishit këtu, e që nuk do të përmbyllet nesër. Mendoj se është e qartë për të gjitha vendet që janë anëtarësuar në Bashkimin Evropian që kjo nuk lidhet me plotësimin e këtyre kutive, por është transformimi dinamik i shoqërive që është më i vështirë se sa thjesht të përgjigjesh disa pyetësorëve, është një proces real transformimi.
Kur bëhet fjalë për dinamikat rajonale dhe marrëveshjet dypalshe, është një element vërtet i rëndësishëm, jo vetëm në vlerësimin që prodhon komisioni, por gjithashtu edhe në vendimet politike që merr Këshilli, sepse siç e dini që Këshilli merr vendim një zëri. Më lini të them që është tejet me rëndësi, veçanërisht në Ballkanin Perëndimor, për shkak të arsyeve gjeografike, jo vetëm atyre historike. Për mua, kjo nuk është as çështje e zgjerimit, por është çështje e ribashkimit të një kontinenti. Nuk ka as edhe një vend të vetëm në rajon i cili të mos jetë në kufi me Bashkimin Evropian. Pra, është e rrethuar nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Pra, kjo ka të bëjë me ribashkimin e kontinentit ton. Ndaj është shumë e rëndësishme që të bëjmë përpjekje të mëdha, të tregojmë vullnet të mirë dhe kompromis për të zgjidhur çështjet dypalshe që janë të hapura. Dhe më lini këtu të lavdëroj punën që është bërë e që është në vazhdime sipër sidomos me Greqinë, që mendoj se është tejet e rëndësishme, tejet pozitive dhe që e inkurajoj tërësisht, e shpresoj që do të finalizohet sa më shpejt të jetë e mundur. Pavarësisht procesit të zgjerimit, natyrisht ka rëndësi edhe për këtë proces, por sepse besoj realisht se të kesh kurajën dhe mençurinë e pragmatizmin për zgjidhjen e çështjeve të së kaluarës në mënyrë konstruktive është mënyra më e mirë për të ndërtuar një të ardhme të ndritur për vendet përkatëse dhe për Evropën tonë të përbashkët, e sidomos për një vend të tillë që është kaq i ri dhe më lini ta theksoj rëndësinë e kësaj. Më lini të them edhe një fjalë lidhur me debatin për të ardhmen e Evropës. E përmenda dje këtë në Strasburg dhe gjithashtu dëgjova edhe fjalimin e presidentit Macron, një fjalim i shkëlqyer se pse kemi nevojë për Unionin dhe pse harrojmë her pas here. E parë nga jashtë, më lini t'ju them, ju mund të kujtoni në mënyrë përsosur se pse kemi nevojë për Bashkimin Evropian dhe është një vlerë e shtuar e këtij procesi që ne e kemi së bashku. Që duke parë veten tonë nëpërmjet syve tuaj, kuptojmë më mirë se çfarë kemi, në cila është vlera e asaj që kemi dhe çfarë kemi për të humbur. Megjithatë, mendoj se është gjë e mirë që debati për të ardhmen e së ardhmes së Bashkimit Evropian, çështje institucionale, si funksionojë më mirë në 28 antar apo 27 më pas, mund të shkojë krah për krah me procesin e ribashkimit të kontinentit. E thash, nuk është mister që këndvështrimi im personal është që ardhmja e Bashkimit Evropian nuk do të jetë 27, do të jetë më shumë se 27, sepse po negociojmë tashmë me disa vende, jemi gati të negociojmë me të tjera. Kështu që është një çështje serioze ajo që ka ngritur presidenti Macron për mënyrën se si Bashkimi Evropian të reformojë veten që të funksionojë më mirë edhe tashmë me 28 antar, apo nesër me 27, apo edhe më tej nesër me 30, 30 e sa e kështu me radhë. Tash edhe diçka jo konvencionale dje në Strasburg që nuk e kam problem ta përsëris këtu. Që edhe duke konsideruar Evropën e dy shpejtësive, asnjë nuk mund të garantojë që ata që janë aktualisht antar të Bashkimit Evropian do të jenë automatikisht në rrethin e parë të shpejtësisë dhe shtetet anëtare të reja në të ardhmen do të jenë automatikisht në rrethin e dytë. Mund të ndodhë që disa shtete anëtare, në qoftë se arrim në këtë lloj alternative, pra mund të ndodhë që ata shtete anëtare që sot janë shtete anëtare mund të kenë një rol të ndryshëm, ndërkohë që shtetet ardhshme anëtare mund të vendosin të bëjnë më shumë e më shpejt. Për t'ju kthyer krahasimit me Formula 1-shin, me gjas 3-4 vjet më parë askush nuk do ta përfytyronte që një anëtare solide si Mbretëria e Bashkuar do të dilte.
Kështu që ajo çfarë ka rëndësi është që ne të fokusohemi tek vullneti i njerëzve tanë, vullneti i njerëzve tuaj, tek ardhmja e vendit, tek ardhmja e rajonit dhe do ta përsëris këtë, tek ruajtja dhe thellimi i reformave që keni nisur dhe dhënia e rezultateve. Unë mendoj që është njësoj si t'i japësh biçikletës, nuk rri në vend, se po të rish në vend rrëzohesh, pra duhet të vazhdosh të pedalosh dhe kjo është ajo çfarë kemi dhe është në fakt vend shumë i mirë, moment shumë i mirë.